Se më humbi vetullës, kur të bëjtë të nishanë. Kështu si krev vetullat tua? Po, se kum ga shkum janë bërë robot? Kam unë, vetëm se një sekundë. Qa dojë? Një kështu që të bëjmë nishanë në pikë. A i shkopi. Ashtë i kafe e rrët shumë. Thank you. Shqipëri jo është perfekte. Keni fituar një lavatriçe me ujë të gazuar. Edhe që parë prandaj e kam vajtë. E shpërndauni që, shpërndauni që. Jo, jo, e rra shpare ta Juli, jo. Romi, ma me në cintur rra shpare. Po, pra, unë pranej, pranej në dhe dire në tu. Pa, pa. Se ma mori me e do në dhe i gjo. Pa, në gjo ma ne, por pa.